Me 12 nëntor keni protestën. Çfarë do bëni pas protestës? Do jetë protestë afatgjat ditnat apo një protestë do i shtëpi mbas të ikin shtëpi si me Lulbashin. Këtë më thuaj mua, nëse si me Lulbashin i sillni kryeministrisë, shkonin te drejtoria e policisë, te lollët raskapitur i thua natë mirë, e arritën për sot e dërmuam regjimin. Jo, i kam rralluar bile, mrall se Lulbash apo jo. Këtë më thuaj mua, nëse se 12 nëntori është është protestë, si thoni ju, më e madhe, thoni? Do jetë e madhe, më e madhe se shtat korriku të paktën. Dakor, çfarë do bëni pasi këtë turm të madhe? Ta zëm turma thotë nuk do lëvizim nga sheshi. Ju si do i thoni? I ikni në shtëpi dhe hajni pastaj prapë nga shkurti? Se është është pyetje që me datë 8 korrik kam di dhe informacion të tjerë, me datë 8 korrik kam takuar një funksionar të artë të kancelarisë gjermane, i cili ishte i çuditur nga protesta shtatkorrikut. Për shkak dimensioneve të saj. Do të jetë më e madhe. Më e madhe. Nëse qytetarët vendosin që të qëndrojnë aty, ajo gjë do të vazhdojë aq sa vendosin qytetarët. Po nga vetja jote apo nga mendimet e doktor Bishit? Jo, tani sot ne kemi thirrur protestën e 12 nëntorit. Do të jetë e madhe, do të lërë gjurmën e saj në historikun e zhvillimit politik tani, drejt zgjedhjeve që bëjmë. Kishim para, kemi patur gjithë këto kohë një protest reale të pedagogëve të Universitetit të Shqipërisë. Do ketë të tjera që do vazhdojnë, do t'jenë komplementarë njëra me tjetrën.